përshëndetje, një kuzhina Neri, sot kam vendosur se përgatit një drek të shpejt, një drek shumë të shëshme, si për fëmijët, ashtu edhe për të rritur, kur nuk kemi shumë ku, nuk na premton ku, me përgatit një drek që zgjohet më shumë, kur vina prej punës, edhe që bëhet shumë e shëshme. Kreq ka na nevojitën janë, peta kështu të dy rrymit, që janë Gjermani, ose për dëner që i thonë një në Kosovë, gatshme. Mandej, nageca, chicken nuggets i blini, vetëm i pjekni, pom fritat, i pjekni po ashtu, ja që një pak kryp, lokër, ketchup edhe majonez, piperzina për sosin, edhe merë një tigan, po e leni kështu me unëzëj, i merë një mandej pitat e dyrimi që janë hodhër, të këto që i blina, në basi që është unëzëjhur pra edhe tigoni, me bismillah i qesim pra dy onë që të unëzëjhen edhe treshken pak. E rotullojnë petën në onën tjetër, në basi që fillon kështu me uskuq, edhe në onën tjetër po ashtu e pjekun. Pasi që është pjekun në dy ondë, si që përshifni, e qesim di drosë. E qesim tjetërën petë, edhe bismillah morëm. Në gecët, e qesim mesë. Që i kemi prej kështu, basi që i kemi pjek, ma të i marë për fritat, që ja u kemi qitë pak kryp, marë pak lakër, edhe nga sosin që i kemi përzi majonezin me ketchupin, edhe i mbështjellim. Një porosi kisha për motrat që po më shënojnë mu shumë, nuk thuhet kështu për ndonjë produkt ose për një çka ka lidhe me kuzhinën. Ju kisha thonë motrat e dashura, unë e vi prej Kosovës, jam e Dugagjinit. Ju që po më shënojnë mas shumë të jenit Shqipëris ose jenit Macedonis, as një, edhe pse jena gjitha shqiptare, as një dialektin nuk e kena njëjtë. Si për shembull, ne të Kosovës thujna thmija, ju të Shqipëris thuni kalamajt, ju motrat e Macedonis thuni caullet, edhe pse këmësune gjitha dialektet e juve, kështu që mos këngjafni vetëm u prit për një diçka, pa morë parasysh, është në kuzhinë, enë, ose me shporetin diçka, unë nuk mund da tash me ja ndryshu juve theksin që shfolion e sepse ashtu jam rrit edhe do të vdes me këtë folur. Ashtu jam rrit familjen time, tashë nuk muj ekstra për juve me linde dhe njëherë e bebe dhe me mësu ta një gjuhen që është juve ju pështatët. Kështu që sa ma shumë respekt me njëna tjetërën, sepse gjithave ju respektoj edhe gjdo loj dialekti e këmësu të juven, sepse me ndjekun shumë motra nga Shqipëria, Macedonia, në Kolidje, të gjitha jemi motra shqiptare, e mos janë nisë një gjdo postim, jo i thuet ashtu, jo i thuet kështu, nëse ju pëlqen receta, byrum, mundeni me morë, nëse nuk ju pëlqen për avokate, nuk kemi nërvoj as njëma, kështu që sa ma shumë respekt në mes të motrave. Kështu duket dreka të këni, i prejna në mes edhe një drek shumë e shishme edhe shumë e shpejt, mundeni me qitë sosin brenda sa ju keni qefë, së qësh juve ju pëlqen, kur në kini ide për motrat e dashura, që ka me përgadit shpejt e shpejt për fëmin, për familjen, ja vlen ti provoni këtu, petat pra që janë hazër edhe përgadit e shpejt edhe shumë e shishme. Faleminderit për përkrojnë që ma bëni, komentet e bukura, diri në recetën e radhës nga kuzhina Neri, t'ju thamë, miru pofshim.